Një grup i vëckel i njerëzve, nëse nuk janë familjarët e Mirit, ishin nervozu shumë me videon që e kom postu me Ilirin. Më lejoni pak, ju grupi vëckel, nëse nuk jeni familjarët e Mirit, t'ja shpjegoj një, dy, tri gjëra. Kërcënimi ndaj Mateos, Miri, pra rrugaçi, si që jeni edhe ju në komente, edhe aj, kërcënusi, Miri e ka bo. I pa talentuari Miri. Kërcënimi ndaj Shëndritit. Miri, po pra, Miri, ai juji, kërcënimi i Mirit, nga Miri ka ardhë. Mos të flasim pastaj veprat e tij skandaloze, fjalët e tij të pista e kështu me radhë. Ju thëni shyqyr që ra Big Brotheri dhe nga Landi, Dr. Flori dhe ai tjetri, sot e dim që është Landi, Dr. Flori edhe rrugaçi i pa talentuar Miri. Shpresoj që Vesaj Family e man vesën e len anash këtë rrugaç të pa talentuar, i cili po ashtu e kërcënoi edhe Ilirin.